përfushatës, unë e kësha një shqetsim, nuk në aljanë për telefona, nuk e di ku i marrë një numër telefonit, në shmenën, në u bom i bilë telefonat krejt. Pse? Po marrën të përfasurës të partime, nuk e di se ka i zonë numër, da do të votësh për mua, do të votësh për tjetën, për tjetën. Unë u këmë thonë që milë një gojnë se në shmenën të telefonat i kemi personal, nuk i kemi për politikë. Po të kanë marrë, nga gjitha forësat politikë, eh? Po, ja, ma nuk ja kanë nalë, si të mos të demokratët në fuqit madhe, të mund të gra shumë. E para, kësha një mendim tjetër për ato mdoshin. Alo. Po. Sinqerisht, asë nuk e njërësu e më nga di, bre, është nga Shkodrë, nuk e di ka është. Po nuk e di, ta di së ove shki të mdoshin, e njëri u mërë rëzikëshëm i Shqipërisë. Po shkoj unë e lidhja të mdoshin, po i thom lidhu milu mrena se në shmenë zi shqiptarë, po nuk o shtaj ma mermenja mu, jam to kolozat e mdoj, nuk o shtaj, po e ka ka për e shinjestra, se nuk e njo, thash, u jam gati, për jam 74 vjesë, po gjova mbrame atë prezentimin, dhe më rrës 19,000, disa vaksina kështë e bo falas. Okay. Po të shi, unë nuk e kam idejnë, dhe më sa ljuftë e bojë, sa ljuftë është, nuk e kam idejnë, se nuk më përket mu, po, ki telefoni më shtetëson ma shumë, ki telefoni. Okej. Okay.